Këshili sigurisë së kombeve të bashkuara mbajti një takim emergjent mbi situatën në Ukrajin, ku bëri thirje për të gjitha aktorët e përfshirë që të përshëndrojnë në ndalimin e me njëherë të luftimeve. Nën në sekretarja për gjithshme për qështjet politike e Rosemary Di Carlo, tha se për balë rezicjeve dhe pasigurive të momentit, është shumë e rëndësishme që të ndiqet dialogu dhe se negociatat janë e vetëmja mënyrë për të trajtuar mos përputhjet. Ambasadori Rus të kërgenizat e kombeve të bashkuara, Vasilin e Benzia, tha se Rusia që ndronë e hapur për të zgjithur problemin e Ukrajinës për mes masave diplomatike, duke theksuar se objektivi Rus është ruajtja sigurisë njerëzve të, të kërajonet në fjalli. Ambasadori Rus të gjithashtu se shtetet e bashkuara dhe disa vende përndimore kanë fryr vazhdimisht tensionet dhe kanë shpërndar trupa në Ukrajinë. Ukrajinë nga anë atjetër e ka kritikuar njohjen nga Rusë Rusia e Republikës Populore të Luhanskut dhe Republikën Populore të Donjetskut duke e quajtur të jashtlishme. Kina ka monitoruar me detaj e zhvitimet e fundit në Ukrajin, si pas Zhang Yun për fajsuasit kines të kërganizat e akombeve të bashkuara, që shtonë se dhe gjithë palet e përfshira duhet të tregojnë vetë për dhe të shmangin veprime që shtonë tensionet. A i tha se Kina mirë pret dhe inkurajon qdo përpjekje për një zhide diplomatike dhe bënë thire për palet që të gjenë një zhide të duhur, duke trajtuar shqetësimet e tyre për mes dhe respektit të përbashkët. Presidenti Rusë Vladimir Putin në nëshkoj dy dekrete të hënë në mbrëmje që njohin Republikën Populare të Luanskut dhe Republikën Populare të Donetskut si shtetet të pavarura sovrane.